Amerika i ka dhënë kryqin, Kreshnik Spajiu zbulon të pathonat e vizitës së Palmer. I shkretari Aleancës Kuqezi ka reaguar për mes një statusi në Facebook për vizitën e zëvendës ndihmës sekretarit të dashë në Shqipëri, duke i dhënë një shuplak opozitës se dalja nga parlamenti është e gabuar. A i shkruan se opozita sot u mundua të sfumonte mesazhin e qartë nga zyrtari Palmer, i cili kishte vënë kryqin jo thjesht opozitës, por marrëzisë anti-amerikane të Sali Berishës.